ekuacione logaritmike. Zgjidhja e detyrave është bërë në muajin korrekt, ...2017. Ypsilon logaritëm I x-it me bazë b. Që të ekzistoj logaritëm I x-it me bazë b, duhet që x-i dhe b-ja të jenë pozitive. B-ja e ndryshushme nga njëshi, ku logaritmi I numrit me bazë jep eksponentin, ose baza në eksponent jep numrin, pra logaritëm, tu kemi numrin, bazën, eksponentin. 4 është I barabart me logaritëm I 16 me bazë 2, sepse 2 në fuqinë 4 është 16, e shkruaj. Logaritëm I një thyje për 9 me bazë 3 është minus 2. Pra, logaritëm I një thyje për 9 me bazë 3 është minus 2. Është eksponenti nëse logaritmi I 1 të 5-ës e ka bazën 5. Atëherë shkruajmë. 5 në fuqin x barazim me 1 e 5-ta. Shkruajmë. Pes në fuqin x është 1/5 ta shkruhet 5 në fuqin minus 1 sepse është 1/5 në 1 shkruhet 5 në fuqin minus 1 pra x barazime minus 1 dhe themi se logaritëm I 1 të 5-ës me bazë 5 është minus 1. Sa është logaritëm I 7 me bazë 7? Sa është logaritëm I numrit 7 me bazë 7? Tani kemi 7 në fuqin x barazime 7. Por 7 e ka eksponentin 1. Atëherë, baza është 7, baza është 7. I barazojmë eksponentet, x barazime 1. Pra, themi se logaritëm I 7 me bazë 7 është 1. Sa është logaritëm I 7 në 4 orë me bazë 7? Në fuqin x barazime 7 në 4 orë. Shkruajmë.
anën e majt. Fuqia e ka eksponentin x në anën e djatë fuqia, dhe në baza është në barabartë, 7 në anën e djatë, 7 në anën e majtë. Me që bazat janë të barabarta, i barazojmë eksponentet, x barazim e 2. Pra e gjetëm se logaritëm i 7 në 4 orë, me bazë 7 është 2. Ose themi, sa është logaritëm natural i es në fuqin 5? Në është e njohër se lënë i es me bazë 5, lënë i es e ka bazën e në x, është e barabartë me e në të 5. Shkruaj. E në të 5. Baza është e në të majtë. Baza është e në të djallë të barazimit. Me që bazat jenë të barabarta, që të vlej barazimi, i barazojmë edhe eksponentet. X barazim 5. Pra, lënë i es në të 5 është 5. Sa është 10 në fuqin logaritëm i 3-shit me bazë 10. Nëse i logaritmizojmë 2 antë e barazimit, do të kemi. Si pas vetis së logaritmit, shkruajmë se logaritmit del para 10-shit dhe themi. Logaritëm i 3 me bazë 10 her logaritëm i 10-shit. Barazime logaritëm i x-it. Logaritëm i 10 me bazë 10 është 1. 1 her logaritëm i 3-shit është logaritëm i 3-shit. Atëherë shkruajmë. Logaritëm i 3. Kemi logaritëm me bazë 10 është i barabartë me logaritëm i x. Pra, në dy antë e barazimit kemi logaritmet me bazët barabart, atëherë i barazojmë argumentet. X barazim e 3. Dhe themi se 10 në fuqien logaritëm i 3-shit me bazë 10 është 3. Ose kemi mujtë 10-shin, me thjeshtu me logaritëm i 10-shit, vetëm me shkru 3. Tani kemi. Lënë i x-it është logaritëm i x-it me bazë e. Logaritëm i x-it me bazë e paraqet logaritmin natural të x-it. Logaritmi i x-it mund të shkruhet logaritëm i x-it me bazë 10. Por nëse se ka bazën, atëherë kuptohet se baza e logaritmit është 10. Baza e është numër irracional, quhet edhe konstant ose numër i Eulerit. Dhe është paraprësisht 2.71.82 e kështu më radhë. Janë të dhëndëshë. E përshkruajmë anën e majtë të këti barazimi eksponencial dhe kemi 5 në fuqin x minus 2 thuje për 6 barazimi rënja 4 ore 5 që të shkruhet 5 në fuqin 1 e 2 me që dy antë të këti barazimi
bazat I kanë 5, atëherë I barazojmë eksponentet, e cila njëri nga eksponentet përmban të panjohurën x, dhe shkruajmë. X minus 2 thyje për 6 është barabart me 1 e 2. Dyant e barazimit I shumëzojmë me 6. Këtër, dhemi. 6, pjestu për 6 është 1. 1 her x minus 2, x minus 2. Barazime. 6, pjestu për 2 është 3. 3 her 1, 3. X barazime. Tre plus dy. X barazime pes. Pra rënja apo zgjidhja e ekuacionit eksponencial është x barazime 5. E në kemi. E në fuqin x është nëse kryim logaritmin natural, thajemi x her lënë e s në x. Pra, dy ant e barazimit bëjmë logaritmimin natural të tyre. Lënë I e në x barazime lënë I 7. Lënë e në x barazime lënë I 7 është kur x del para lënës, para logaritmi natural, dhe kemi x her lënë I e barazime lënë I 7. Lënë I e është 1, sepse lënë I e e ka bazën e. Lënë I e me bazë e është 1. X her 1 është x. X barazime lënë I 7. Ashtë x-i. Nëse dy ante barazimit I logaritmizojmë, atëherë kemi. Logaritëm I 10 në x barazime logaritëm I 21. Logaritëm 10 në x është x her logaritëm I 10. Barazime logaritëm I 21. Logaritëm I 10 me bazë 10 është 1, x her 1 është x. Pra, kemi x barazime logaritëm I 21. Të zgjidhet ky.